jedno reče. I padneš je ušom, not grada. Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet në botën virtuale, të cilat janë bërë virale nga vendi, rajoni, por edhe në rang ndërkombëtar. E do të nisim transmetimin ton me një video ku protagoniste është Mira Murati, vajza nga Flora, krenari shqiptare, shefja e teknologjisë së kompanisë OpenAI, bëhet fjalë për dhe inteligjencën artificiale ChatGPT, ku në një rrëfim të fundit të Mira Muratit në dalje të saj publike, ka rrëfyer hapat e parë me ChatGPT në punë sipër në nëntor të 2022, teksa Mira Murati ja prezanton të inteligjencën artificiale mamas së saj. Mira Murati mund të jetë shefe e teknologjisë OpenAI, mund të jetë një person jashtëzakonisht i arritur, por në fund të ditës, ajo është një vajzë shqiptare dhe vjen nga një familje tipike shqiptare, ku mamaja e saj patjetër ka të njëjtën shqetësim si çdo mama shqiptare. Pasi ka nisur që të provojë për herë të parë inteligjencën artificiale, mamaja e Mira Muratit ka nisur ta përdorë atë në gjuhën shqipe. Dhe menjëherë, ndër pyetjet e para që ajo i ka bërë inteligjencës artificiale është: kur do të martohet vajza ime? Kur do të martohet Mira Murati? Dhe ka qenë e motra e Mirës, e cila ka thënë mamas: mama, inteligjenca artificiale nuk bën mrekullira, thjesht gjeneron të dhëna. Kjo video është publikuar në rrjetet sociale, e prerë nga biseda dhe fjalimi i gjatë i shefes së teknologjisë OpenAI, ku ajo ka rrëfyer edhe detajet të tjera të jetës familjare të familjes Murati. Është një video tepër e këndshme që tregon në fakt që nuk ka rëndësi se ku shkon, nuk ka rëndësi ndoshta edhe të arritjeve të tua të jashtëzakonshme. Mami mbetet mami dhe mamat kanë të gjitha të njëjtën shqetësim, gjithmonë duke menduar për të mirën e bijave të tyre. Ndërkohë, flasim sërish për inteligjencën artificiale në një aspekt tjetër të saj, janë tentativat fundit nga kompani të ndryshme që kanë si software dhe opsion të tyre pikërisht dhe inteligjencën artificiale, specifikisht flasim për Google. Google së fundmi është duke trajnuar një model të kësaj inteligjence me 300 milion monstra audio, duke përfshirë kollën dhe frymarrjen, për të zbuluar sëmundje si tuberkulozi. Kjo është edhe zhvillimi i fundit në zhvillimin teknologjik, ku tani tashmë po tentohet që inteligjenca artificiale të përdoret për të deduktuar dhe sëmundje të ndryshme të njerëzit. Giganti i teknologjisë po bashkëpunon me Salsi Technologies, një startup indian inteligjencës artificiale të kujdesit shëndetësor të frymarrjes, për të integruar këtë teknologji në telefonat inteligjent për përdorim në zona me akses të kufizuar në kujdesin shëndetësor. Kjo përpjekje është pjesë e iniciativës më të gjerë të Google për të digitalizuar shisat njerëzore, duke përfshirë investimin në startup që përdorin AI për të zbuluar sëmundjet përmes nuhatjes. Do të vijojmë së bashku me informacione nga bota virtuale, do të qëndrojmë sërish tek zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe tentativat të cilat bëjnë pjesë të fushatave të tyre elektorale të kandidatëve respektiv. Do të ndalemi të kandidati republikan Donald Trump, i cili vetëm sot, 3 shtator, ka publikuar dhe librën e tij një katalog fotografish i titulluar Save America, të shpëtojmë Amerikën. Libri, i cili është dhe iniciativa e fundit e Trump, i dal në botim nga ish presidenti, që si pas raportimeve në media sociale po shitet si karamelec. Nga mitingjet elektorale për zgjedhjet e ardhshme, të librit me fotografi dhe kujtime Save America, që kanë ngritur shumë polemika, që pa dal nga shpipshkronjat, Trump tashmë ka një mënyrë të re për të adresuar sulmet dhe fyerjet ndaj tij. Në këtë libër ka një foto gjithashtu edhe të drejtuesve ekzekutiv më të rëndësishëm në botë, sidomos atyre të mediave sociale, përballë Trump në zyrën ovale. Në qendër është Mark Zuckerberg, themeluesi i Metës, me kostum dhe kravat, me një pamje neutrale. Dhe rikujtojmë në fakt se Zuckerberg vetëm disa ditë më parë deklaroi se Joe Biden i kishte bërë presion në vitin 2020 për të hequr disa postime nga Facebook, të cilat kishin bënë me pandemin COVID-19. Një ndër fotot e tjera, e cila është edhe kopertina e katalogut të fotografive, është ajo e sulmit ndaj ish presidentit në Pensilvani më 13 korrik, një atentat i dështuar ndaj tij, e cila sipas presidentit, ish presidentit Donald Trump, cilësohet si fotoja më historike. Në atë atentat ku agresori u ekzekutua po me sniper, vetë Trump beti i plagosur lehtë në veshin e djathtë.
Fatmirësisht, ai lëvizi kokën e tij dhe përpasoi nuk pati dëmtime të rënda. Fansat e saj janë të gjithë të dëshpëruar, sidomos ata që nuk patën mundësi për një sër arsyesh të ndjekin koncertet e këngëtares britanike Adele, e cila zhvilloi dhe turin e saj, le ta quajmë atë botëror. Së fundmi ajo ka qenë në Europë, në Gjermani kanë qenë edhe koncertet e fundit, ndërkohë që vetëm pas disa muajsh do ta shohim në Las Vegas, por në koncertin e fundit në Gjermani, Adele ka bërë një deklaratë shokuese për të gjithë: "Nuk do të më shihni për një kohë të gjatë." E në fakt, këngëtarja kështu e ka ndërtuar të gjithë karrierën e saj, ku publikon një album, bion turnet dhe zhduket për disa vitet mira, derisa del me hitet të radhës. Në këto koncertet të cilat janë cilësuar nga fansët e saj si koncertet tejet intime, Adele ka mbajtur edhe një fjalim që zhbër viral në botën virtuale. Ajo shprehu se Weekends with Adele në Las Vegas më vonë këtë vit do të jenë edhe të fundit për të, pasi përfundoi dhe rezidenca e saj në Las Vegas, shprehu mirënjohjen e thellë për fansat, pranoi se do t'i mungojnë tmerrësisht shumë përgjatë pauzës së saj, por deklaroi se ka nevojë për pushim dhe kohë personale. Kështu është edhe mënyra se si Adele funksionon në fakt. Nxjerr këngë të jashtëzakonshme, bën koncerte, mban koncerte në gjithë botën dhe pastaj zhduket duke na lënë me një uri të madhe për muzikën cilësore të saj. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale Facebook, Instagram, YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftohet na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim. Nëngada!